Pa tjetër që krimi është serios, por nuk që debati mbi seriozitetin apo karagjozlëkun e mitë. Debati ishte që duhet të tregojmë krimin ditor apo duhet të flasim për gjërat për gjithë. Po, fix për. Pra, un mendoj këtë të parën dhe me që më bëre pytje, po ta kthej me shembull personal. Po, ma jep. Kur banda e Edi Ramës dhe Erjon Veliajt për qëndrimet e tua, ty të kërcënoj familjarët e tu, ti nuk fole për gjërat përgjithshme, po dole në televizor dhe the, këta dy bandit, mua më kanë kërcënuar ke familja. Po. Ky ishte rasti jot personal. Në 2010. Ky rasti ka ndodhur sot një grupimi më të madh politik, që po duan të avarosin. Dhe unë them, sot duhet folur për krimin e ditës, jo për çështje të përgjithshme të demokracisë të ndërkombëtare. Ore, këtu të thash drejt, ore, këtu ke drejti, unë të thash vetëm kaq mo. Apo të aspirinës. Ore, ky krim, valla. Ore, Bushat, ky krim. Cilat janë pasojat, këse jam duke të pyetur, për 14 maj, sepse në fundit, ne do projektojmë pak, sepse për çfarë bëhet kjo, po bëhet pak për këto zgjedhje, unë mendoj që ai e bën edhe për 2025-ën, po. Po, pra. Unë këtë duhet të kuptoj. Por, se, pikë së pari, duhet flasim për krimin. Po e thash, po e morëm vesh atë. Duke folur për gjërat përgjithshme, ne fshejmë krimin. Po, jo, pra, një pasoj të vazhdojmë pak. Pastaj në pjesën e tretë, mund të flasim dhe për diagnozat, po filluam që 10 minutat e para. Dakor, pra, dakor, Andi, të dham të gjithë të drejtë dhe erdi si pasoja asaj që tha Zoti Noka, për çfarë duhet ta votojnë Edi Ramën. Ma renditi një sër arsyesh. Po, më jep përgjigje këtu nisi debati, po gjithsesi. Po, të vazhdojmë pak.